Më të dashuruar se kur më parë, Luiz Ejlli dhe Kjara Tito publikojnë foto dhe video të ndryshme në profilin e tyre të Instagramit pa filtra, me shumë dashuri, pozitivitet dhe shumë hare mes tyre. Ajo çfarë vjen të re është se çifti janë mjaft të lumtur në krahët e njëri tjetrit, madje kjo vjen të re dukshëm nga të gjithë fansat e tyre. Kjo nuk është një lojë, nuk është një shaka, është thjesht jeta e tyre, duke përcjell disa momente për fansat e tyre të zjarrt që besojnë dashurinë e tyre të sinqertë.